Ish ministrin e shëndetësisë, njëherësh edhe nën kryetar i Lëvizjes Socialiste për Integrim, zotin Petrit Vasili, tifoz Bardhë dhe Blu. Përshëndetje, zoti Vasili. Përshëndetje. Faleminderit për prezencën. Gjatë gjithë kësaj kohe, natyrisht, keni qenë prezent edhe për shkak të pozicionit politik, po dhe si ish ministër për situatën e pandemisë. Duke shfrytëzuar momentin, ju falenderojmë duke qenë prezent për dhënë një opinion edhe për sportin. Ju e ndiqni në kohë normale dhe jo normale. Le të themi si e keni lexuar gjithë situatë. Më në fund sot pati një gjysmë përgjigje. Radhë parë përgjigje ime nuk duhet me mirëkuptimin tuaj as si nën kryetari i LSI-s, as si ish ministri i shëndetësisë. Po si një njerëz që ja ka kushtuar profesionin e tij për 37 vjet apo më shumë, pikërisht epidemiologjisë, shtetit publik, trajtimit pandemime, në pozicion drejtuese, po dhe në vit parë. Kështu që mund të them modestisht që këtë çështje e njoh më së miri. Do thosha që protokolli i paraqitur nga Federata Shqiptare e Futbollit është, mendoj, pa e tepruar puna më e mirë në vit parë dhe më e artikuluar në nivelin teknik që unë kam parë nga një institucion shqiptar, publik apo i pavarur, siç është Federata, lidhë me çështjen e pandemisë. Mund të u them pa e tepruar se rasti do të kishte një protokoll të tillë pune që do të udhëhiqte të gjitha etapat me të cilat Shqipëria ka kaluar gjatë pandemisë, pra të detajuar, të motivuar, të bazuar nga ana teknike dhe përse të konë për kujdesjeve shkencore, sigurisht do të kishim një trajtim tjetër të pandemisë, Shqipëria do i shapur javën parë dhe shumë, do thosha, gjëra shalatanizma pa kuptim, si dhe ajo që na shoqëron sot, që në 17:30 Shqipëria mbyllet, do të ishin evituar. Kështu që mendoj nga një këqyrje që i bëra këtij protokolli me shumë kujdes, mund të them që ishte një protokoll pa të metë dhe nuk besoj dhe nuk shoh asgjë të veçantë se ç ministri i shëndetësisë mund të ndreqet të përmirësojë në të, pasi me sa më pa nga konsultimi që bëra dhe me nisma të tjera, kishte ngjashmëri të rëndësishme dhe për këtë vërtet jam i kënaqur me protokollin që Federata Gjermane dhe Gjermania do po kërkon të adaptoj për sportin, dhe që ndicon atë që në 15 maj, siç e dini, filloi aktiviteti futbollistik, dhe atë që kam kërkuar vazhdimisht Ministrisë së Shëndetësisë që të shohë e të adaptoj modelet më të mira që Europa dhe vendet e suksesshme kanë bërë, Federata e bëri. Pra mori modelin më të mirë, e aplikoi dhe praktikisht me qetësi ka drejtën e plotë që të kërkojë rifillimin e aktivitetit dhe vetëm detyrë që mbetet është monitorimi i këtij protokolli që ai zbatohet me korrektësi. Ishte momenti është pak vonë apo ishte momenti dur për të bërë kujdes? Mund të ishte bërë pak më përpara, duke ditur që edhe masat erdhën drejt zbutjes. Sigurisht që mund ishte bërë mjaft përpara. Shqipëria, siç e dini, ka 9 javë izoluar. Dhe 9 javë që me të cilën ajo përdor termin karantinë. Karantina është një zhvillim 40 ditor, pra maksimumi i karantinës, i cili është përdorur në situata si Murtaja, si gripi spanjolle dhe tjera që kanë qenë të një violencë të papar, edhe në Shqipëri dhe këto 40 ditë kanë kaluar me kohë. Kemi sigurisht paaftësia dhe sigurisht jo fjalë ekspertëve, po e kam thënë gjithmonë paranojat e kryeministrit kanë udhëhequr këto sjellje dhe këto veprime publike të cilat kanë krijuar vonesa të pa justifikuara, të pa motivuara në shifra, në fakte, dhe për të cilat sigurisht shumë kohë të çmueshme, jo thjesht dhe vetëm për futbollin, i cili sigurisht është një komponente mjaft e rëndësishme e jetës sociale shqiptare, por edhe mjaft gjëra të tjera që kanë lidhje me ekonominë shqiptare, e cila për mendimin tim dhe jo vetëm timin, po unë nuk jam një ekspert ekonomist, por të ekspertëve të vërtet të zot ekonomist, pra ka marrë një goditje shumë të rëndë, qindra milionshe, të cilën nuk besoj se do ta zhdëmtoj për një kohë të shkurtër, do t'i duhet një kohë shumë e gjatë, pra janë hapur disa plagë tepër të thella në ekonominë shqiptare. Zoti Vasili, në një pjesë shumë delikate e protokollit, që ju e keni parë, ai sa ko keni mundur, si që dhe thatë, po që ka filluar të aplikohet në Gjermani, është dhe në vëndet tjera, fakti që, letemi,
Ditën e ndeshjes duhet të kenë ardhur përgjigjet për të gjithë skuadrat respektive, le të themi në çdo ditë të ndeshjes, por në total një herë, pra bëhet fjalë për ushtrimin dhe testimin, tamponët për gjithë. Mund të jetë një, mund të përbëjë kjo një alibi, le të themi sherrje apo polemike, bëhet, zbëhet, e kemi të mundur apo e kemi të pamundur. Fare mirë dhe fare letë mund të akreditojnë edhe laboratoret të tjera private mjaft mirë të pajisur dhe mjaft të zot, të cilët kanë kapacitete për të bërë shumë më tepër se sa kaq ekzaminohen në këtë rast, dhe në këtë dhe besoj që problemi është thjesht i zgjidhur. Është problemi çështja e bulletit. Në rast se arrin të kuptojnë, të kanë mjaft, ka pasur mjaft momente të një lehtësie dhe të një marrëzie të papar në këto kohë pandemie. Në rast se do arrin të kuptojnë që normalizimi i jetës është sigurisht një komponent jetik, jo vetëm për jetën e zakonshme të qytetarëve, por mënyrën se si jetojnë, si njerëz duke jetojnë për të ngrënë bukë dhe edhe për të fletur gjumë. Nuk është jetë kjo, ky është vegjetim. Jeta kërkon të gjitha komponentet e saj, sepse në të kundërt njerëzit do ezauroheshin, do stresoheshin, do psonin një shok nervor të plot, rastë e kuptojnë kështu në këtë mënyrë, në të veçantë futbollit. Pra në këtë komponente, por edhe për aspekt ekonomik që ai përfaqëson, pasi ku futbolli është njëkohësisht edhe një industri tjetër përveç industrisë sportive, pra ka edhe mjaft elemente të tjera, do të kuptoni që kuvizime të tilla apo çdo lloj pengesë do t'i krijonin futbollit, sigurisht do t'i kundërvijeshin drejt për drejt qytetarës dhe qytetarëve dhe mënyrën se si ata duan të jetojnë. Pra do t'i kundërvijeshin jetës në fund fundit. Por mendoj që i tër protokolli, unë nuk e kam parë me shumë kujdes në çdo element të tij, nuk ka asgjë kuptuar, po u them sërish, do të ishte kaq e përkujdesur dhe do të kishte marrë vërtet një model shumë të mirë edhe për gjithë trajtimin e pandemisë, vetë shteti, vetë Ministria e Shëndetësisë, siç kurse ka bërë Federata Shqiptare e Futbollit, do të kishim pasur pas një diskutim, një administrim krejt ndryshe të pandemisë dhe sot besoj do të kuvizimet do të ishin hequr që të gjitha. Dhe le të themi, nëse do të ishit ministër siç keni qenë, do ta zgjidhni brenda fare pak ditëve, se ekziston ajo frika thonjza që mund të haj kod, le të themi burokracie, mbledhim grupin e vendosim nesër javës tjetër, një kohë që koha ngjeshet. Problemi që ndron këtu. Kjo pyetje që bët ju është një pyetje i çike, jo e ngatruar, po një pyetje shumë e drejtë për drejtë, cilës do të jepë këtë përgjigje. Së pari, nuk do ta kisha mbajtur kurrë Shqipërinë 9 javë, siç është akoma sot, të mbyllur pa ditur se ku shkojnë. Së dyti, nuk do të mbajë Shqipërinë pa testime, që testim kuturu, pra të vazhdojmë kuvizime vetëm e vetëm, sepse nuk kemi frikra, nuk kemi të zoti përgjigje, janë pa aftë përgjigje teknikisht situatës, dhe mbajnë Shqipërinë të mbyllur. Por, si do të vi puna, po të vim në rastin e fjalë, po të isha përpara një pune të tillë, kaq mirë të strukturuar, në të gjitha elementet, elementet sanitar, po dhe elementet organizativ, do të kisha thënë një po të menjëhershme, e vetëmja pikë ku do insistoja në gjithë mekanizmin monitorus. Pra bashkëpunimin me federatën, do të shikoj shumë të rëndësishëm që organet sanitare dhe institucionet sportive dhe organizatorët e aktiviteteve të bashkëpunonin dhe për monitorimin e situatës, mbi preokupacioni për bashkët, për të ruajtur komunitetin dhe për të ruajtur veten. Këtu fillon të gjitha. Dërsa do t'i kisha thënë një po të menjëhershme. Po të menjëhershme. Për ta mbyllur, zoti Vasili, Tirana ka 10 javë që në këtë 100 vjetor të ngrej trofeun. E rrezikon si mas te jeni një tifoz që ndiqni me shumë kërshëri skuadrën? Absolutisht nuk mund të mohoj do të tifon time që daton më shumë se 50 sa vjetë më parë, që në kone një Tiranët lavdishme cilën shumë nga ju nuk keni mundu të shikonin në fush, por besoj që në këtë rast Tirana ka treguar në fush të se çdili të bëj, dhe ishin vërtet javë që do me dhe në memorin e shumë brezave tifozve, ishin javë parruara, por me gjitha të, në radhë parë, edhe më kryesore është të rikthehet sporti, pavarësisht me kuvizimet e tifozve tjera, por të rikthehet në ekranet tona, pasi ishin mungese e madhe shpirtërore për dhjetra e dhjetra mira njerës, cilët në shkallë të stadiumeve, apo në shtëpi, ndjekin të futbolin si nga pasionit më të mëdha të jetës tonë. Mos të harrojmë që jeta jonë është varfëruar tepër nga shumë aktivitete tjera kulturore, artistike dhe futbolli besoj është një nga ngushëlluesit më të mëdhej, dhe rikthimi i futbollit luajtur është për mua një ngjarje e madhe për
atë që është drita e shpresës dhe të këthimin dhe në një normalitet me cilin e mësuar tjetojmë, me cilin e ashtë rënuar për jave e javë tëra. Zotë Vasili, falemderit. Falemderit juve për mundësi. Falemderit, ishim me Petrit Vasilin, mjek ish minister, po si kundër e thamë, e shmangu që në fillim nga modestia faktin e pozicionit politikë.